Flet personi, ja. Zduash problem, e bëra për hir të vajzës. Flet personi që ndihmoi në kapjen e Dardan Krivaqës. Bexhet Pasolli ka kontaktuar personin i cili ka ndihmuar në gjetjen dhe arrestimin e Dardan Krivaqës. Politikani dhe biznesmeni ofroi atij shpërblimin, sa cilin e kishte premtuar gjatë ditës për këdo që kontribuon në gjetjen e të dyshuarit kryesor për vrasjen e Marigona Osmanit. Por personi që ndihmoi dhe që nuk deshi ta bëjë të ditur identitetin e tij, nuk ka pranuar shpërblim. Ai tha për mediat se nuk do asgjë për këtë ndihmë sepse e ka bërë për hir të vajzës së tij dhe mshurisë për 18 vjeçaren. Këtë e konfirmoi përmes një shkrimi në Facebook edhe këshilltari i Bexhet Pacollit, Naim Orseli.